Janë një bejte me të cilën fillon karnavali I një viti, shkruar nga mjeshtri Luiz Zadeja, sipas studimit të bërë nga Let Zadeja. Hem me curle, hem me lodër, elegant do na më uvesh, të martën ule dreqin shkoder, ka me ju bal gjithve me qesh. Kulmin e vetë karnavalet në shkoder e arritën në vitin 1936, organizuar dhe përgatitur nga Kol Shiroka. Ato mbahen mend për guximin dhe forcën e tyre të demaskimit të realitetit. Profesori Sali Bali nuk zgjatet në trajtimin e bejteve të karnavaleve, sepse së pari nuk është objekti I këtij libri dhe së dyti, ato janë trajtuar me shumë hosi dhe mjaft mirë nga ana e Zotit Gjuvalin Stefa në librin e bërë publik kohë të fundit në titullin Historiku I karnavaleve shkodrane, trashëgimi në vazhdimsi. Figurat më të shura në hartimin e bejteve të karnavaleve janë Kol Shiroka, Luigi Lacuku, Doc Stemali, Kol Tivari, John Krajni, Matish Prendushi, Luiz Zadeja, Kol Topi, Toma, e tjerë e tjerë. Edhe në kohën e diktaturës për vitet e tëra, organizoheshin karnavale, por tehu I tyre kritik ishte kryesisht aspekti shoqëror me një tekst të mbret politike partijak. Janë ndodhur në këtë kohë Tano Banushi, Big Pepa, Joshua Vasija, Muharram Nuria, Pierina Shiku e të tjerë bejtar të njohur të Shkodrës. Nga viti 1966 ato nuk u zhvilluan më në Shkodër, por pas viteve 90, karnavalet u përtërin dhe morën një shtrirje më të gjerë në të gjithë qytetin, duke rritur cilësinë e paraqitjes së tyre. Karnavali I parë pas ndryshimeve demokratike fillon kështu. Karnaval mum kam bejt nami, e ju gati më patët harue, erdi devri e zamani, me u kthy prap më u knash me ju, një tub vjetë është kanë kalue, shëprejt fundit heru ndava, nuk kam vdek, as kam barue, vesh prej malit për ju kjava. Që nga viti 1991, karnavalet në Shkodër zhvidohen për çdo vit, me cilësi gjithnjë më të lartë, janë dhaduar gjatë këtyre viteve në thurjen e bejteve dhe në organizimin e karnavaleve Tonin Çikliqi, Gjovalin Stefa e tjerë. Sa I kma shpi, qdo qa e banim ba.